Federata Shqiptare e Atletikës organizoi dje dhe sot kupën e më të mirëve në atletik, garat e të cilve u zhvilluan në stadiumin kombëtar që Malstafa. Pas një periudhe disi të eshtur, në ambientet sportive u rikthyen çastet e bukura të disa garave që pothuajse ishin harruar nga sportdashët shqiptar, që i ndoqën me shumë interesim gara të tilla si 100 metrat për femra e meshkuj, hedhjen e çekiçit apo shtizës, si edhe kërcimet me shkop e së larti. Natyrisht, një rol parësor në organizimin e këtij aktiviteti, që është i pari për këtë vit, ka luajtur edhe interesimi i sekretarit të ri të përgjithshëm të Federatës Shqiptare të Atletikës, ish rekordmeni i njohur Ajet Toska. Përveç pjesëmarrjes aktive të skuadrave dhe atleteve më të mira të vendit, ra në sy gjatë dy ditëve edhe disa rezultate premtuese për të ardhmen, siç është për shembull rekordi i ri i thyer në garën e hedhjes së çekiçit nga e bija e Ajet Toskës, Enxhi Toska, e cila e flaku çekiçin në largësinë 46 metra e 32 cm, duke përmirësuar rezultatin më parshëm që i përket moshës 15-16 vjeç dhe që shënonte largësinë 45 metra e 68 cm. Përveç Toskës së re, një figurë të mirë bën edhe Ina Çeliku e Tiranës në garën e 100 metrave për femra, me kohën 12 sekonda e 4 të qindat. Neritan Tançica i Dinamos në kërcimin me shkop, i cili kërceu 4 metra e 60 cm, Zhuje Bajko e studentit për femra, po në këtë garë me 23 metra e 67 cm, si edhe Vladimir Sokoli në hedhjen e shtizës për meshkuj, i cili arriti rezultatin premtues 62 metra e 35 cm. Në ditët e ardhme, atletët dhe atletet tona më të mira do të fillojnë përgatitjet për të marrë pjesë në Kupën ndërkombëtare Bruno Zauli, që do të zhvillohet në Nikosia të Kipros në muajin qershor, por edhe për të marrë pjesë në kampionatin kombëtar që do të zhvillohet në Tiranë po në këtë muaj.